Përfaqësuesja shqiptare vazhdon përgatitjet për ndeshjen e parë në kuadrin e eliminatorëve të Euro 2020-s, atë ndaj Francës më 7 shtator. Atmosfera duket pozitive në ekip pavarësisht nivelit të vështirësisë që ka ky takim me kampionët e botës, por edhe rëndësinë për objektivin ton. Një gjë që theksohet edhe nga Odise Roshi në konferencë për shtyp. Të luajmë kundër një kundërshtari shumë të mirë, siç është e rëndësishme të flasim për ata se dihen, luajnë ekipe shumë të mira, por duhet të hyjmë në fushë edhe të japim maksimumin. Fryma është shumë e mirë, pothuajse edhe kur kemi qenë edhe me Debiazin, edhe me Panucin, edhe me trajnerin e ri, e rëndësishme gjithmonë janë rezultatet. Por domethënë fryma në ekip është shumë e mirë, ne gjithmonë bëjmë stërvitje maksimumin, edhe tani kanë ardhur edhe lojtarë të rinj dhe shpresojnë të dalim sa më mirë në këto dy ndeshje. Për herë të parë në përfaqësuese do debutoj Klaus Gjasula, i cili do të vesh fanellën kuqezi ndryshe nga vllai i tij Jürgen në moshën 30 vjeçare. Klausi është pjesë e Paderbornit, ekipi i cili në këtë sezon luan në kategorinë e parë të futbollit gjerman në Bundesliga. Është një kënaqësi për mua që jam këtu dhe kam pritë ditën shumë gjatë. Tashi ka ardhur edhe do jap gjitha çka kam për të ndihmuar. Vitet e fundit nuk e kisha në mendje që mund të vi kjo dita, po dy vitet e fundit që kam pasur tashin futboll më kanë hedhë shumë mirë me ekipin tim në Gjermani. Konkurrencë duhet të kesh me çdo pozicion, në çdo ekip që të ecësh përpara.